Bashkia e Gjirokastrës nënshkruan marrëveshje miqësie me Maceratën në Itali për të forcuar lidhjet në sektor të rëndësishëm si turizmi, kultura dhe arsimi. Kryetarja e Bashkisë së Qytetit të Gurt, Rami dhe kryebashkiaku i Maceratës, Romano Karancin, thanë se marrëveshja do të nxjerrë bashkëpunimin për një zhvillim më të shpejtë të Gjirokastrës. Tornando in Italia sicuramente racconterò di questa Erdhëm me shumë kureshti në këtë vend magjik. Në Itali do marrë përshtypjet më të mira dhe do të përcaktojmë se si dy qytetet mund të bashkëpunojnë me simtoni për të sjellë zhvillimin në Gjirokastër dhe bashkëpunime të frutshme. Gjirokastra dhe Macerata e kanë testuar përvojën e tyre në bashkëpunime të tilla përmes disa projekteve, ku më i fundit është mbështetja që Gjirokastra dha për qytetin italian në kandidimin si kryeqytet i kulturës për vitin 2020. Po ashtu, bashkëpunime ka pasur në fushën e arkeologjisë, ku interesi profesorëve italian ka sjellë një sër gërmimesh dhe punë studimore në Luginën e Drinos.